Përshëndetje zonë edhe zotëri, flas drejt për drejt nga studio Infomagazines këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku. Do të jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënon ditën. Normalizohet situata në veri të Kosovës, dyqanet dhe kiosqet janë hapur përsëri. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili qëndroi prapa bllokadës, tha se ky veprim i serbëve të veriut është protestë gandiane. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti thotë se nuk do t'i bashkangjitet Beogradi dhe listës serbe për ta rrëzuar qeverinë e Ramush Haradinit. Këtë qëndrim ai e shpalosi kur priti kryeministrin e Kosovës, me cilën nënshkruan memorandumin për Prishtinën e re. Spanjolli Josep Borrell është nominuar për ta zëvendësuar Federica Mogherini si kryediplomat i Bashkimit Evropian. Kataluna si nga Spanja raportohet të kishte patur qëndrime kundër pavarësisë së Kosovës. Sot studion e Infomagazines do të kemi një ballafaqim pozit-opozit, një ballafaqim ndërmjet Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Aleancës për Armërinë e Kosovës, kur në studion e Infomagazines do të jem bashkë me zotin Shkumbin Demaliaj, deputet i AK-s, dhe zotin Bajram Gecaj nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Gjithçka pas pak, unë juftoj që ndroni edhe më tutje me Infomagazin. Edicionin e sotëm e nisim me kronikën e Besnik Tahirit, ashtu siç ka raportuar një natë më parë Klan Kosova. Kriza në veri mori fund, kësaj janë hapur dyqanet dhe janë hapur kiosqet përsëri 48 orë pas bllokadës që ishte vendosur atje. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili qëndroi prapa bllokadës, tha se ky veprim i serbëve të veriut është një protestë gandiane, teksa ka folur sot nga Beogradi dhe çështje të tjera, përfshir këtu edhe vrasjen e Oliver Ivanovićit, për cilin ka thënë se është i sigurt se nuk qëndron prapa Milan Radojčić. E ndjekim kronikën bashkë. Pas 48 orëve në ndrynë në veri të Kosovës, situata u kthye në normale. Mëngjesin e së mërkurës, serbët i hapën krejt lokalet që i mbyllën në shenjë proteste për tarifën e 100% që qeveria në Prishtinë u ka vënë mallrave që vijnë nga Serbia. Kështu edhe banorët e 4 komunave po mund të furnizohen me mallrat, për të cilat për 2 ditë me radhë u tha se mungojnë. Vendimi i ri u marrë të martën vonë nga shoqata afaristëve serb në krye me Radoš Petrovićin, që konfirmoi se aksioni i tyre ishte një farë suksesi. Klan Kosova ka mësuar se janë 2 diplomat ndërkombëtar, njëri amerikan e tjetri gjerman, që ndërhyjnë direkt në Beograd për të ndaluar orkestrimin e asaj që mund të ishte krizë humanitare. E në kryeqytetin e Serbisë këtë të mërkur erdhi një kongresmen që bota e njeh si mik të shqiptarëve. Elliot Engel u prit edhe nga vetë presidenti Aleksandar Vučić, veç se ky pranon se mysafiri i dha një porosi. I on je rekao jednu dobru rečenicu, to što sam veliki prijatelj Albanaca ne znači... Nëse jam mik i shqiptarëve, nuk do të thotë se nuk mund të jam edhe i serbëve. Sipas Vučić, Engel është interesuar për vazhdimin e dialogut dhe se këtë do ta kërkojë edhe kur të qëndrojë në Prishtinë. Por serbi sërish e fajsoj kryeministrin kosovar Ramush Haradinaj për ndërprerje të bisedimeve, derisa me ironi e cilësoj si njeri të zotin. On je te veličine, Trump, Macron, Merkel i Haradinaj. Ai është i asoj ligës së të mëdhenjve, Trump, Macron, Merkel dhe Haradinaj, s'ka ndryshe. Unë jam i ligës më të ulët dhe mire kam në këtë nivel. Por Vučić e pranoi tërthorazi se ishte prapa gjithë situatës së krijuar në veri. Sam bio ponosan. Jam krenar me popullin serb që mbylli krejt lokalet e që janë 403 në krejt veriun. Ky është aksion gandian e paqësor kundrejt autoriteteve të Prishtinës. Serbët në Kosovë treguan se janë të gatshëm të luftojnë me ato metoda që shqiptarët e Kosovës na luftuan neve gjatë viteve të 90-ta, nisur nga protesta në Stantërg e tutje. I pari i Serbisë po ashtu tha se mallrat nga vendi i tij kohëve të fundit kanë hyrë në Kosovë ilegalisht, dhe kjo përmes rrugëve alternative. Mora da bude prebačen na alternativne puteve. E këndej pari në veri tash nuk jeton për disa muaj Milan Radojčić, në kryetari listës serbe, i cili është i kërkuar nga autoritetet kosovare si i dyshuar për vrasjen e politikanit Oliver Ivanović. Vučić sërish i doli në mbrojtje Radojčićit, duke thënë se ai është i pastër si loti. Hvala predsjedniče, hvala.
Ndërkohë për takimin e ligjvënësit amerikan Elliot Engel me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić ka njoftuar edhe ambasada amerikane në Beograd, e cila thotë se Engel bisedoi me presidentin serb lidhur me dialogun me Kosovën, arritjen e paqes dhe qëndrueshmërisë afatgjate në Ballkan dhe vënien e drejtësisë për gjitha viktimat e luftës në Kosovë. Presidenti serb tha pas takimit se është diskutuar se sa e rëndësishëm është vazhdimi i bisedimeve, sa e rëndësishme për marrëdhëniet serbo-shqiptare dhe për qëndrueshmërinë e të rajonit. Ai bërë ditur se është folur për rastin e vëllezërve Bytyqi, 3 shqiptaro-amerikan trupat e cilëve u gjetën 18 vjet më parë në një varrezë masive në Serbi. Engel një takim e ka zhvilluar me kryetarin e Bujanosit, Shajb Kamberit, derisa pritet vijë edhe në Kosovë ku do të merr pjesë në manifestimet me rastin e ditës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara dhe për urimin e ndërtesës së ambasadës amerikane në Prishtinë. Ndërkohë të gjitha zhvillimet në veri, shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, po i konsideron si çështje të brendshme të Kosovës, kështu tha ajo kur foli në një intervistë për Klan Kosovën. Mëngjesën e së martës Natalia Apostolova u thirr në zyrën e kryeministrit. Shefja e Bashkimit Evropian në Kosovë bashkë me ambasadorët e akredituar në Prishtinë që përbëjnë grupin e Quintit u ftuan nga Ramush Haradinaj për të njoftuar me gjendjen e veri. Aty serbët tashmë 2 ditë kishin mbyllur gati gjitha dyqanet, duke thënë se po mungojnë gjërat elementare për jetesë. Kemi parë këtyre ditëve se dyqanet janë mbyllur dhe ka fjalë për një krizë humanitare. Bashkimi Evropian nuk është palë në këtë situatë. Kjo është çështje e brendshme e Kosovës që duhet të zgjidhet nga vetë ajo. Megjithatë e para e Brukselit në Prishtinë thotë se për gjendjen e veri nuk është se Prishtina mbetet pa faj. Marrëdhëniet e mira ndërfqinjësore fillojnë me shembuj sikur që është heqja e tarifës doganore 100%, mas kjo e cila pjesërisht krijoi këtë problem. Natyrisht që këtu palët duhet të ulen në tavolinën e dialogut dhe aty t'i vendosin krejt çështjet e ndjeshme për diskutim. Apostolova i tha këto në intervistë për Klan Kosova derisa po merrte pjesë në një ceremoni që shënoi nisjen e presidencës 6 mujore të Bashkimit Evropian nga Finlanda. Andaj shefja BE-s shpreson se Helsinki do veprojë që heqja e vizave për kosovarët të futet në rend të ditës e të votohet në Këshillin e Ministrave. Kosova ka përmbushur 95 kriteret për liberalizim. Parlamenti Evropian 2 herë ka votuar në favor të heqjes së vizave. Tani puna është në duart e shteteve anëtare. Ai që mban presidencën e BE-s luan rol fort të rëndësishëm në këtë proces. Ka procedura deri tek vendimi final. Do të jetë një debat mes vendeve anëtare dhe pastaj votimi. Shpresojmë se presidenca finlandeze do të ketë sukses në këtë proces. Ndryshe presidencën e BE-s nga 1 janari deri tani e kishte Rumania, kurse pas 6 muajsh që Finlanda e kryen këtë detyrë, do ta drejtojë për 6 muaj të radhës Kroacia. Kur jemi tek raportet ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian, është kryeministri i vendit Ramush Haradinaj, i cili ka thënë se nuk duhet bërë panik me nominimin e Josep Borrell si zëvendësuesi Federica Mogherinit në pozitën e kryediplomatit të Bashkimit Evropian. Përderisa nga ana tjetër, kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti tha se nuk është i interesuar që të rrëzojë qeverinë e Ramush Haradinaj me ndihmën e Srpskës, por edhe të Beogradit zyrtar dhe Aleksandar Vučićit. Gjithçka u tha kur 2 përfaqësuesit, kryeministri dhe kryetari i Prishtinës dhe i PSD-s u takuan sot bashk, ku nënshkruan një memorandum për Prishtinën e re. Detajet nga kronika në vazhdim. Josep Borrell mund ta pasojë në detyrë Federica Mogherinin. Ministri i jashtëm i Spanjës u propozua për pozitën e përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme të BE-s gjatë diskutimeve për udhëheqësinë e re. E ndonë se për kryeministrin Ramush Haradinaj është herët të flitet për këtë zhvillim, thotë se nuk ka nevojë për paragjykim. Ka raste ku diplomatët vinë prej vendeve jo njohëse, po kanë qëndrimet e tyre, ka raste ku vinë prej vendeve njohëse, po prapë kanë qëndrimet e tyre, që nganjëherë janë të ndryshme. Se nuk ka vend për alarme, tha dhe Shpend Ahmeti tashme ish kryesuesi i ekipit negociator. Nuk është panik, por megjithatë duhet të shprehim shqetësimet tona për një situatë të tillë ku mund të kemi një kundërshtar kozat madh të pavarësisë Kosovës në politikën e jashtme evropiane. Për këtë çështje Haradinaj e Ahmeti folën të mërkurën kur i pari i Prishtinës e pritin në takim kreun e ekzekutivit. Niko Qiri u pyet edhe për mocionin e rrëzimit të mysafirit. Me lista srpske nuk jemi të interesuar me rrëzu qeverinë. Kto po ja u them këto, ja kam thonë edhe kryeministrit, them edhe publikisht.
për shkak se në kohë kur kemi taksën, kur kemi diskutime në Serbim, po flitet për zgjidhje përfundimtare, besoj që nuk është mirë me angret e pinë nërkom me dikon që në Beograd vendos amurzu kjo qeveria jo. Shefi i qeverisë kësaj tha se nuk ja ka frikën opozitës dhe respekton çdo vendim që vjen nga legjislativi. Unë me respekt e pranoj verdiktin e parlamentit, shkojmë zgjedhje, nëse nuk janë, vazhdon debati i përditshëm, po do të punojmë se nuk mund të i prit kur t'i bën dikush 60 jo. Na menajt. Në takimin e zhvilluar në komunën e Prishtinës, u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi për ndërtimin e projektit Prishtina e Re, i cili jep fund kaosit urban dhe vendos një rend të ri funksional në kryeqytet. Ndërkohë në një tryezë, qeveria e Kosovës u kritikua për numrin e madh të ministrive në debatin organizuar nga grupi për studime juridike dhe politike, u tha se 15 ministri janë të mjaftueshme për Kosovën, ndërsa u konkludua se pakisat kanë përfaqësim më të madh në vendimmarrje se çdo shtet tjetër i rajonit dhe më gjerë. Drejtoresha ekzekutive Albana Rexha tha se qeveria e tanishme është më e madhe në Ballkan, ndaj sipas saj ligji për qeverinë është i domosdoshëm. Ndërkohë, koordinatori nacional për reforma në administrat Besnik Tahiri tha se për këtë qëllim kanë vendosur që të shtyjnë përpara pakun e reformës shtetërore, e cila sipas tij mundson zvoglimin e ministrive dhe të zëvendës ministrave. Fokusohemi në vazhdim për drejtësi. Në gjykatën themelore në Prishtinë ka vazhduar seanca gjyqësore ndaj të akuzuarve në rastin Syri i popullit, mbi të cilët rëndon akuza se kanë përgatitur atentate kundër krerëve të institucioneve kryesore të shtetit. Mirëpo gjatë të mërkurës në seancë është marrë në pyetje vetëm Sadri Ramabaja, i cili është pyetur rreth rastit nga avokati i tij Ramiz Krasniqi. Gjatë marrjes në pyetje, Ramabaja ka hedhur poshtë të gjitha akuzat se është përfshirë në organizatën Syri i popullit. Në vazhdim do të ndjekim disa momente nga gjykimi në fjalë. Kur nuk kam pas as ndorë dokumentet kësaj organizate dhe për herë të parë emrin e saj kam dëgjuar prej mediave. Çka mendoni për këtë organizatë? Çka ju mendoni për këtë organizatë? Po? Miku im Dilaver Gecaj. Mos flasni për miq. Jo. Ju personalisht çka mendoni për këtë organizatë? Gjykon se është organizat e stisur dhe krijuar nga shiku. Kam shumë dyshime se mund t'jetë e vërtet kjo që thot Dilaver Gecaj. Dilaver Gecaj, i njohur si Shpëtim Golemi, ishte zëvendës komandant i shtabit operativ të UÇK-s gjatë luftës dhe ishte komandant i Akademisë Ushtarake Skënderbeu. Përgjigja është me përgjithësuar. Ju çka konkretisht mendoni për organizatën Syri i popullit, ju personalisht? Është fiktive, e paqen. Unë mendoj se është fiktive, e paqen dhe e stisur. Ndërkohë, pas dështimeve të vazhdueshme për të mbajtur gjykimi lidhur me akuzat për dallavere me vizat italiane, gjykata themelore në Prishtinë të mërkurën ka veçuar procedurën ndaj ish-deputetit U Krugova, ish-ministrit Astrid Haraçia si dhe 3 të akuzuarve të tjerë. Një vendim i tillë është marrë në seancën e së mërkurës, e cila është në prag të dështimit për shkak të mungesës së të akuzuarës Liridona Beqiri. Betimi për drejtësi ka raportuar se pas diskutime rreth zvarritjes së vazhdueshme të kësaj procedure, trupi gjykues i udhëhequr nga gjykatësia Naime Krasniqi Jashanica ka vendosur që të veçohet procedura në këtë rast. Kështu, U Krugova, Astrid Haraçia, Izet Beqiri, Qefser Baholli dhe Florian Petani do të gjykohen ndaras nga të akuzuarit të tjerë. Vazhdim do të flasim për inspektoratin policor të Kosovës që ka shënuar për vjetorin e 13, aty janë përmendur sfidat, por edhe sukseset. Detajet nga kronika. Prej 13 vjetësh janë syt mbi forcat që mbajnë rënd në vend.
E tani kur po shënohet ky përvjetor i inspektoratit të policisë para mysafirëve vendore të huaj po përmendën sukseset e tij. E mbase nga ethet e organizimit sa më të mirë të ceremonisë, kryeshefja e IPK-s, Miradie Kelmendi, ngatërohet pak derisa e përshëndet shefin e qeverisë që është i ftuari kryesor. Nderuar Kryeministri i Kosovës së Republikës zotëri Ramosh Haradinaj. Por kur i erdhi radha përmendjes së sukseseve, u shfaq shumë e qartë derisa i përmendi 2 nga operacionet kryesore të organizatës që drejton. Për opinionin është i njohur arrestimi 59 zyrtarëve policor të njësisë së trafikut rrugor dhe autostradës të realizuar gjatë vitit 2017 dhe 22 zyrtarëve të tjerë policor të policisë kufitare realizuar gjatë muajit të kaluar të këtij viti. Kryeministri u shfaq i kënaqur me punën dhe misionin e IPK-s. Mund vjen mirë që ka kush e sheh policinë tonë. Puna e inspektoratit që nga themelimi u ndihmua nga partnerët e huaj e programin ndërkombëtar për asistim me trajnime të hetimeve kriminale, i citap është bashkëpunëtori kyç. Përfaqësuesja e tij porositi inspektorët të kryejnë detyrën me nder. Integriteti është të jesh i vërtet tek vetvetja dhe ta kesh guximin ta pranosh kur e ke gabim, por të zgjedhësh të bësh ç'është e drejta. Rajf dhe shefi i misionit të OSBE-s janë mbrathur shpërblyen për miqësi të dëshmuar. E një medalje për kontribut të dalluar e mori prokurori i prokurorisë speciale Syl Hoxha. Në fund të fjalimeve u ndan mirënjohje edhe për pjesëtarët e IPK-s, bile edhe për ata që u dalluan në gara sportive. Por kryeministri u kujdes që sërish të marrë vëmendjen me largimin e pazakonshëm nga aktivitetet ku merr pjesë, veç se kësaj radhe nuk është i vetëm. Një sfidë për ligjin dhe komunikacionin është edhe çështja e testeve të patent shoferëve. Për të zvogluar ose paksuar dallaverët është bërë një formë elektronike. Dhe këtë formë elektronike të testimit e ka parë dhe Ministri i Infrastrukturës, Pal Lekaj. Le të shohim se çfarë ndodhi atje. Kanë hyrë në provim, por nuk kanë laps e as letër. Kandidatët përgjigjet e tyre në testimin me shkrim për patent shofer ta shtetutje do t'i japin në formë elektronike. Kjo formë e testimit të dijes për rregullat e trafikut nisi të mërkurën dhe u quajt e-testim. Aplikacioni do të thonë për gjithë kandidatët zgjeneron pyetjet në mënyrë elektronike dhe për gjithë kandidatët pyetjet unike. Pas përfundimit të provimit të vonë gjithë do ta kenë rezultatin të zgjeneruar nga sistemi. Mirë po, më lejoni që të them se sistemi është shumë më i gjerë, ku është menduar digitalizimi i gjithë procesit të pajisjes kandidatëve me patent shofer. E nga afër testimin elektronik erdhi ta shoh Ministri i Infrastrukturës Pal Lekaj. Ky i fundit po konsideron se kandidatëve po ju servohet një standard që ka Evropa. Tu jemi për krijuar kritere që shkojnë në siguri të vozicëve, por edhe qytetarëve. Nuk ka pengesë që do të na ndalë që ne të respektojmë normat, rregullat dhe ligjin. Testimi elektronik e-testimi fillimisht do të jetë funksional në njësinë e patent shoferëve në Prishtinë, ndërsa brenda vitit pritet të implementohet edhe në qytete tjera të Kosovës. Ky projekt i ka kushtuar Ministrisë së Infrastrukturës 240.000 euro. Pas pak me debatin në studion e Infomagazinës, do t'jem bashkë me zotin Shkumbin Demaliaj, nga Alianca për Armërinë e Kosovës, zotin Bajram Gecaj, nga Lidha Demokratike e Kosovës, në një debat pozit dhe opozit. Ju ftoj që qëndroni edhe më tutje me Infomagazin, kthehemi pas pak. Kthem drejt për drejt në studion e Infomagazinës, zonja dhe zotri, ju jeni në vendin e duhur, sot do të kemi një ballafaqim argumentesh ndërmjet pozitës dhe opozitës për situatën më aktuale politike. Në studion e Infomagazinës kam kënaqësinë të jem bashkë me zotin Bajram Gecaj nga Lidha Demokratike e Kosovës, nga kraji Midyat. Zoti Gecaj, mirë se erdhën në studion e Infomagazinës. Mirë se u gjej. Në studion e Infomagazinës kam po ashtu kënaqësinë të jem edhe me zotin Shkumbin Demaliaj, deputet i Aleancës për Armërinë e Kosovës. Zoti Demaliaj, mirë se erdhë, pas një kohe të gjatë ju kam këtu në studion e Infomagazinës. Po vjen mirë për një gjë të tillë. Mirë se u gjatëm, faleminderit. Hajde ta nisim këtë debat zonja dhe zotri me një çështje shumë thjeshtë. Diku po afrohet viti i dytë
qeverisjes Ramush Haradinajt, për jep fjalën e parë opozitës në këtë situatë, zotit Gecaj. Zotit Gecaj, si do ta përshkruanit këtë periudhë të qeverisjes nga kryeministri aktual Ramush Haradinaj, i cili vjen nga Aleanca për Armërinë e Kosovës shkurtimisht? Po, unë besoj që faktet flasin për veti. Kjo është qeveria ma e dobët që ka pasur Republika e Kosovës. Qeveria cila udhëhiqet prej partisë 4 apo të 5, ashtu besoj, dhe cila në vazhdimsi është dashur të bëj balancime të ndryshme. Fillimisht ju e dini ka qenë me listën sërbe, pra është dashur që t'i përshtatet listës sërbe, sepse lista sërbe ka mujtë të argëzoja qeveri në çdo kohë. Pastaj kanë gjetë këto malverzimet e tjera me Partinë Social-Demokrate, dhe tash është Partia Social-Demokrate ajo e cila e shantazhon. E pam sot për shembull, e pam sot në vizitën që kryeministri Haradinaj bëri te kryetari i Prishtinës Shpenamedin, në cilën ai tha se ne i kemi hap në shkrim, por ne nuk kërcojmë këtë qeveri me votat e listës sërbe. Që është vërtet totalisht një deklaratë jo logjike, sepse ju e dini që pse është jo logjike? Qeveria Mustafa. Pra një qeveri që themelohet nga serbskat, mos rrezohet me serbskën, kjo është jo logjike për ju. Jo vetëm ajo. E keni qeveria Mustafa, kur është rrëzu me mocionin që është bërë kundër qeverisë Mustafa, për atë mocion ka votu lista sërbe. Qeveria Haradinaj është formu me listën sërbe dhe nuk do të mund të formuaj po të. Me votat e listës sërbe, dhe nëse ne nuk ndrojmë kushtetutën, edhe qeveria, cila do qeveri jashme që të themelohet, që të formohet, do t'jetë me votat e listës sërbe. Prandaj nuk ka kurfar logjike që ti të shkosh në kuvend, të hapësh mocion dhe të thush, po veç këta zguxojnë me votu. Ata janë deputet të Republikës së Kosovës, pa marrë parasysh se ne e dim të gjithë që ata deputet dirigjohen nga Beogradi, po këtë ka ditë kryeministri Haradinaj edhe kur e ka themeluar qeverinë me ta, e kemi ditë edhe na kur e kemi pasur qeveri, pra e kemi ditë në vazhdimsi që lista sërbe dirigjohet nga Beogradi. Megjithatë, atëherë zoti Haradinaj i ka konvenuar që të formojë qeverinë me ta, ndërsa tash dalin me këto deklarata patetike, se këtu s'ka patriotizëm, patetike që në vërtet nuk mund të rrezohet qeveria me ato vota. Kjo do të thotë që edhe Partia Social-Demokrate nuk është e gatshme për me shku në zgjedhje, edhe ka hyrë në pazare të lloj-llojshme me qeverinë Haradinaj, posaçërisht në nivelin komunal, ku thuhet që tash më shumë shkon fjala e AK-s në nivelin e Prishtinës se sa fjala e Shpenahmetit. Tani shkuat nga goditjet të qeveria të goditjet tek PSD-ja. Këtë PSD-n e keni pak në qefta. Kjo është një ilustrim me ju tregu si kjo qeveri prej ditës së parë ka qenë qeveri e cila është formu prej sekserve, që po tash u bë një fjalë, edhe e cila është shantazhuar që nga fillimi. Ju e dini që kur është jo e logjikshme për shembull AKR me 4 deputet atëherë 2 tash i ka 5 ministri, pra sepse ka qenë shantazh. Dori kështu, ndrysh nuk ka. Pastaj lista sërbe ju kujtohet që ju dosht me AKR me ajap edhe një qeveri shtesë listës sërbe për shkak të atyre shantazheve, edhe pastaj keni shantazhet e PSD-s në vazhdimsi, po ne votojmë buxhetin nëse këtë pikë. Po do të flasim në veçantë. E shantazhuar që nga fillimi. E shantazhuar dhe thatë më e dobta deri tani. A pajtoheni me këtë zoti Demaliaj se qeveria e Ramush Haradinajt është më e dobta në këtë periudhë kur gati po shkon tek 2 vjetëshi në themelimin e kësaj qeverie dhe me gjitha problemet, sfidat, por edhe ndoshta edhe sukseset. Fjala për ju. Faleminderit, megjithse është hera e parë që jam debat me zotin Gecaj. Shoh se është përfaqësues i mirë i radikalizmit mbrëmja LDK-s në këtë kohë. Dihet mirë filli se ne qeveri të tillë kemi themeluar në vitin 2005 me presidentin Rugova, që ka qenë kryetari LDK-s dhe president historik i Kosovës. Edhe në atë periudhë 100 ditore e din krejt për qeverisjen e Ramush Haradinajt për 100 ditë, saqë një mekanizëm i gjerë i njerëzve që kanë qenë brenda institucioneve që kanë punu me zotin Haradinaj të LDK-s sot janë në AOK dhe njerëz të afër me zotit Haradinaj. Për me thonë është qeverisja ma e dobët, kjo asnjë arsye nuk ka sepse gjithaj volumi, gjithë aty në punëve që kanë ngecë me
thëmë një dekade gjys, pa përfundume, me një afat, s'pe thëmë 20 mujsh, po 15 mujsh është përfundu me këtë qeverisje. Kur flasim të matematikat tjera, është jo parimore edhe shumë nacionaliste për me bisedu për një parti që është pjesë e demokracisë kosovare që është lista sërbska. Unë e kisha pyet zotin Gecaj, ministri kujt ka qenë Jablanoviqi, a ka qenë i zotit Mustafa. Edhe pse ka pranu LDK për me hi në qeveri me listën serbe. Një minister që është dashur me zhgarku kur presioni ka qenë popullor edhe i opozitës atëhershme. Do thot, kur ju ka dashur këtyne me listën serbe, kanë harru. Po harrojnë si këta kanë pas një qeveri, ma herët, kur për herët parë ka hyrë në kuvend lista sërbska. Se ma herët kanë qenë grupe tjera politike të Serbëve të Kosovës, po në kohën kur ka qenë zoti Mustafa, lista sërbska ka qenë në kuvend edhe qeveria e parë, po pres edhe një tjetër. Po, pa tjetër, vetëm këtu një ndërhyrje shumë vogël, sepse zoti Gecaj tha kur themelohet me sërbskën, pse të mos rrëzohet me sërbskën, kur tha për opozitën, këtu është ide. Nuk thirrun këtu për me folë për listën sërbska, as nuk më intereson. Ju jepni një opinion. Po, opinioni është se na kemi zhvilluar një demokraci tash, Kosova, pavarësisht, s'po them edhe më herët para luftës, kur kanë fillu lëvizjet demokratike në Kosovë, po mbas luftës u bon vetëm 20 vjet që na kemi demokraci të mirëfill, që e garanton kushtetuta, ligji mbi zgjedhjet, edhe shumë ligje tjera që e rregullojnë çështjen e demokracisë brendshme të Kosovës. Në këtë rast, për gjithë shka që ka po flasim, është për një konsum brendshëm, do thot, po edhe të përkohshëm politik, mirë po qeveria Haradinaj po vazhdon edhe nuk ka mund dal në ato që ka premtuar dhe zhvillimin e aktiviteteve për qeverisjen në emër të sovranit dhe për sovranin e Kosovës. Pse është kryeministri i suksesshëm Haradinaj? Çfarë ka bërë në këto 2 vjet, zoti Demaliaj, konkretisht për shikuesit, por edhe për opozitën, pse jo? Neve e dim fare mirë çush e ka gjetë energjinë. Çështjen e energjisë në vend zoti Haradinaj, një kaos energjetik Kosovën s'ka pas edhe për 2 javë thëngjell, kur ka ra qeveria Mustafa me mocionin e ngritun, me ata që e ka pas koalicionin. Do thot, partnerin koalicion, atër Partia Demokratike kanë votu komplet për me rëzu partnerin e ty në qeverisës. E dini mirë filli vendimi për ushtrin, 2 kryeministrat ma hershëm që kanë qenë, kanë pru ligjin dhe në kuvend për me themelu ushtrin, s'kanë mujtë zoti Haradinaj vetëm e ka përfundu. Po edhe është ndërprej çdo formë e dialogimit me Serbin, pa marrë parasysh ato që shkojnë në dëm të Kosovës. Pra e ka mbrojtur Kosovën në këtë proces? Gjitha proceset deri me tash është mbrojt Kosova nga qeverisja e koalicionin me zotin Haradinaj në kryesje kryeministër. Gjitha zhvillimet që po ndodhin, shijet, ka rënjet pa punësisë, ka zhvillimet tjera, po flasë në aspektin ekonomik, po edhe politikë Kosovës sot jemi shumë më afër. Edhe shumë më mirë se sa që ka qenë më herët. Jo që ka qenë, po asnjëherë nuk ka qenë më mirë. Pajtojnë zoti Gecaj, përmendi elemente konkrete. Zoti Demaliaj, po... Mas pari, a i tha që unë jem përfasus radikal i LDK-s dhe se Ibrahim Rugova ka hyrë në koalicion me LDK-n në kohët e mëhershme. Ato kanë qenë rrethana krejtësisht tjera. Edhe po ju them unë ato që ka shumë kush e beson, po nuk e thot. Ju e dini që problemi i sigurisë në kohën e pas luftës në Kosovë kanë qenë kryesisht elementet e korruptuara të dala nga UÇK-ja. Sepse s'po du me thonë UÇK-n, se unë këtë familjen kom pas në UÇK. Po elementet e korruptuara, edhe është nga unë miku atëherë, është konsideru që sigurinë në Kosovë mund të rrezikojnë ato elemente. Edhe Ibrahim Rugova për herë të parë në atë koalicion e ka nda krahun e luftës. Pra e ka zbut atë antagonizëm që ka ekzistu në mes krahut të ashtuqyrit të luftës, sepse në luftë ka pas edhe njerëz shumë të LDK-s, edhe krahut të paqësor apo krahut të Ibrahim Rugovës. Pra, koalicioni ka pas një rëndësi të jashtëzakonshme politike, po edhe të aspektit të sigurisë për Kosovë. Pra nuk ka qenë që vërtet Ibrahim Rugova ka dashur shumë akën. Ndërsa e përmeni punën e Jablanoviqit. Po, Jablanoviqit ka qenë kryetari i listës serbe dhe ju e dini që ju e dini që Jablanoviq
kur ka hyrë në koalicion, pas si ka hyrë në koalicion ka qenë deklarata e tina, pra ai ka qenë ministrëve kur e ka jap atë deklarat, udhëheqës i Lisës sërbe, edhe është shkarku nga kryeministri Mustafa. Po gjithashtu e dini, që po ju them unë tash, ndoshta se s'dia e dini, e kom thonë publikisht, unë në kom pas problem vazhdimisht me Lisën sërbe, sepse me kondo që të flasësh, nuk mund të kryen punë. Edhe njëherë sa kem qenë në Bruxelles, i kom Ju e keni pasur edhe ministrin atë botë, që vinte nga lista sërbe, në administrimin e pushtetit lokal. Edhe unë e kom pyet sepse vazhdimisht për çështje të ndihshme, lista sërbe na orientoi në Beograd. S'muj zgjidhim na këto probleme, duhet me zgjidhim në Beogradin. Edhe i pata pyet në Beograd, kush është Kosovë me cilën kur të flas, muj të kryj punë kur kem probleme. Edhe ata më kanë orientuar te Milan Radojčić. Unë jam këthy në Kosovë, i kom konsultu disa agjensit e inteligencës, ju edhe në që Kosovë është plot agjensit e tilla, edhe më kanë thonë që ajo është udhëheqës i krimit në Kosovë, krimit sërb. Edhe është, madje është financues i gjitha fushatat të presidentit të tashëm të Serbisë. Ju e pa që edhe sot presidenti i Serbisë e mbrojti, ato thasë që nuk është ai i cili dyshohet. Qëndron prapa vrasjes së sepse atëherë më është thonë që ai i financon fushatat e tij. Ndërsa zoti Demaliaj që po kritikon faktin e Jablanovićit, e din që kryeministri tina, kryetari i partisë tina, është taku me qëtë Milan Radojčićin para se me formu qeverinë. Para se me pas ai çfarë do funksioni në listën sërbe, s'ka pas hiç. Po edhe kur është bërë zëvendës i listës sërbe, ju e dini që kur ka shku në takim me kryeministrin Haradinaj, o uli pari edhe pse ka qenë zëvendës i Rakiqit. Pra Rakiqi uli tjetër kohë. Pra, nëse hym në ato staza, atëherë duhet të pyesim se pse qeveria, kryeministri tina bashkëpunon me një njeri tillë, i cili është kreu i krimit në Kosovë. Mirë, këtu e bët një pyetje konkrete, që mos kalojmë tek tjera. Të japim përgjigjen, të japim mundësinë të përgjigjesh zotit Demaliaj, më pastaj vazhdojmë edhe me elemente tjera të qeverisë që u përmendën. Zotit Demaliaj, fjalë për ju. Kur flasim në aspektin kronologjik, edhe gjithë ato si po i katapulton zoti Gecaj, të janë përkeqar, dhe kur flasim fushën e sigurisë edhe pjesën e një pjesë UÇK-s korruptuar, zoti Rugova ka arrit për me nda krahun e luftës, nëse ka qenë qëllimi i LDK-s, se s'po e thëmë zotit Rugova se ai besoj që e ka pas atë qëllim për me nda krahun e luftës edhe atyne që e kanë sjellë lirin, atëherë kjo parti nuk i duhet kur gjomo Kosovës. Po kur flasim për formën se e dam një pjesë krahit luftës, ai është gabimi më i madh se ose nuk i kujtohet zotit Gecaj se para se të krijohet qeveria Haradinaj bashkë me LDK në vitin 2000, në fund zgjedhjet 2004-2005 ka pas një bashkëqeverisi me gjithë krahun e luftës zoti Rugova. Kryeministër ka qenë zoti Bajram Rexhepi, tash ndjer, edhe kanë qeverisë gjitha partitë bashkë, vetëm që po presidenti i shtetit ka qenë zoti Ibrahim Rugova, ka qenë një parafrim shumë i madh. Po kur flasim të mekanizmat e sigurisë, secilin element ose për me mendu që ka ndonjë korrupsion, ju kanë dhënë gjyrime politike, sepse neve veç në vitin e 1999 kemi kaluar në një stad ende pa u përfunduar gjithçka që ka qenë pjesa e rindërtimit të kthimit shqiptarëve të zhvendosur në të përndjekur nga gjenocidi serb. Ka filluar veç një demokraci këtu. Kur ka filluar ajo demokraci, ka qenë shumë e përhapur propaganda për mu ofendu, mu sha, mu trajtu si krah i dëmshëm, krahu UÇK-s, për shkak se lidhja demokratike e Kosovës në atë kohë nuk e kanë një vetën sigur në një fitore të ardhshme demokratike, për shkak se nuk ka mujt për mi dhajt kontroll raporte me ata që kanë luftu. Po kanë nxjerrë një krah tjetër politik të vetin, se unë mendoj se nëse krahu i luftës janë vetëm kjo pjesa tjetër edhe nuk ka qenë edhe pjesa armatosur që edhe sot thrasin e kem pas komandant Ibrahim Rugovën, unë s'po di cili krah i luftës është mu këtu. Po janë të katapultuar kur flasim të pjesa. Flasim të fokusohemi tek serbska Radojčići. Takimeve. Unë vetëm një gjë duam të thonë që nuk dua edhe ta them shumë personale. Sa Radojčići është taku pe Isa Mustafës prej se merret me politik, radhë por LDK-ja e ka vetëm. Përmeni. Jo.
prej se meret me politikë, prej se ka le. Sa Radojqiqi është taku nga zoti Mustafa, unë mendoj se vazhdimisht, po dhe me ka qenë pjesë e qeverisë Ramo Morini, sekrete u kone ullheshne pe Serbisë, kur kem qenë grajin, veç me që së Radojqiqi jo shumë mas, po është i vetëmi kryetor i një partije, në një demokraci, në krejt Evropën një blindore që ullhiqet nga një ish ullheqës komunist. E kur flasim për këta, për më mundu me ofendu, kjo është ofendimi inteligencës dikuj në politikë. Është ofendim Radojqiqi? Jo, për Milan Radojqiqi unë nuk i kuptoj këto takime, dhe kur thotë zoti Gecaj, kur jom këthy për i Beograd, unë s'di pse ka shku kënë radhë parë në Beograd. Në Bruxelles, jo në Beograd. Dialog, jom qenë amantari ekipit negociator. Qëshe kuptova unë, besoj se incizimi e thotë jom këthy nga Beograd. Po që nga Bruxelles, atër kërkojtore, thotë jom ardhë dhe jom taku me disa agjensit inteligencës. Në Kosovë, nuk e di sa agjensit inteligencës duhet me vepru në Kosovë, na kemi një zyrtare, që është AKI-a për agjensit tjera dhe për takimet tjera nuk di. Ndërka që të takimet me Milan Radojqiqi i ka bo publike. Kryeministri Haradinaj për shka janë taku, kanë funksionu, kanë bashkëpunu për arritjen e një koalicioni, për shkak se na e kuptojmë se edhe lista serbe është pjesë e listës zgjedhore që ka ndodhë me demokracinë edhe ligjet edhe kushtetutën e Kosovës. Mirë, pa është krye krimineli Radojqiqi, si shpo e konsideronë të Gecaj, edhe a i pëndiqet nga drejtësia në këtë situatë. Faktike është si pëndiqet edhe institucionet e sigurisë Kosovës janë të ndjek, edhe është në kërkim, është narrativ, po për me i thonë dikuj krye kriminal, pa e vendos gjykata, une në juridikcionin që e kuptoj vetë personalisht nuk mujnë na me qujtë kërkon për deri sa është asi mbrojtun, po asi akuzum në këtë rast. Zoti Mustafa është takuar me shumë Radojqiqa. A ka këso Radojqiqa shë zoti? Së taku me asë një, po këta shkoj shumë mas me bomu këthyna në qështën e komunizmit, metëm veç për qatë qështët të i folë, sepse edhe ajo ka arsyetimin e vetë. Po nalë në këtu të qështja që u nalë të partia që ka, po më dhe qeveria që ka qenë I këthejme 2099-ës? Po, veç shkurt po du me thonë, qeveria se ajo përkro ato shka thash. Qeveria, LDK, PDK, AK, e themeluar mas lufte, është themelu bashkë për që ta shka thash, që është të sigurisë. Sepse Ibrahim Rugova atëri ka pas 49 deputet, plus 20 sobojnë, 69, ka mujnë i bu qeverin vetë. Po ju është thonë prej miqve ndërkombëtar, që nëse bën qeverin vetë, këta ta kallin flok. Edhe ajo është arsye pse u bë qeveria e koalicionit. Edhe pastaj është bërë qeveria. Ku janë këta? Krahu i mbrapsht i luftës. Krahu i mbrapsht i luftës. Po. Sepse unë thash unë i kush janë këtë krahun e mbrapsht të luftës? Aty me hi, aty ka shumë. Aty ka shumë. Këto bie janë përfaqësues nga gjitha subjektet politike? Edhe sepse ky po thotë nuk ka mujt me katapultu krahun e luftës, që vërtet LDK ka mund me udhëheq Kosovën vetën atër, pa kufra problemi, si ka pas votat. Problemi o konë që në atë kohë duhet nësë me harru, që kjo është koha kur dikun mbi 100 aktivistë të LDK-s ose janë vra, ose është të më vra. Pra ka pas probleme serioze të sigurisë. Edhe ato edhe nuk në zdritë kur. Edhe unë besoj, shpresoj që herë do kur do të zdritën. Po kanë qenë aktivistë LDK-s, jo dikuj tjetër. Pra ka pas probleme serioze të sigurisë. Tash të kthehemi në këtë kohë. Kjo qeveri është ardhur me premtime të mëdha, edhe absolutisht asnjë premtim të madh nuk ka mund me arrit. E përmendë që çështja e energjisë ka qenë para finishit kur kanë ardhur këta, edhe këta vetëm e kanë rrumbullaksu. E përmendë çështja e ushtrisë, unë ju them që unë kam pas marrëdhënie me miq ndërkombëtar, çështja e ushtrisë i shkryej edhe po të më kishim met në qeveri, sepse na është thonë, edhe atëherë prej me gjendëtar që Beogradi nuk do t'jepet qelsi i ushtrisë, por nuk do të vendosin ata për ushtri. Megjithatë, është dashur që ne t'i provojmë të gjitha mënyrat edhe metodat të bisedojmë me përfaqësuesit serb të Republikës së Kosovës. Megjithatë ndodhin këtë mandat, mandatin e kryeministrit. I ndodh fati me ndodhë qatë mandat. Vetëm fatun i ka pasur, nuk është çështje pune e dielje. Cilla do qeveri që të kryej edhe vetë vendosje pa kon qeveri shkryej punë. Aja ka pas kohën më kry. Pastaj e kem çështje të mëdha për shembull demarkacionin. Demarkacioni është kry për shkak të LDK-s, konstruktivitetit që ka pas LDK-s, këta s'kishin mujt me kry kurrë. Të ishim sill na, sikur janë sill këta. Këta kanë bo fushat, e kanë kallë Kosovën flak, na kanë qitë zonën e zi, kanë qitë gaz parlament, koktej Molotov kundër policëve të Republikës Kosovës, kundër çati demarkacioni, edhe kanë votu të njëjtin demarkacion. Ta shtojnë jo deklarata me sprej. Po çka bu me deklaratë? Që 2 vjet sa asnjë lëvizje s'ka në atë aspekt. Ajo është krye e punë. Demarkacioni është kry. Këta
e kanë fitu, e kanë rëzu këtë qeveri me atë, edhe çështjen e dialogut. Është e vërtet që po t'isha unë heci dialogut, t'isha konë gjatë kohës, ka qenë dita atër, unë i kisha bo disa çështje ndrysh. Po unë po ju them që ditët ahirë që të ekipi negociator kretë në gjep i kishti. Ekipin e vendit apo e ke fjallën për leadershipin? Ekipi negociator që e ka pasi. Pra, qka ka bo kjo qeveri në çështjen e dialogu është të rëndësishëm? Që kjo thaja kem ndërprej dialogun, ama nuk është sukses me ndërprej dialogun. Ne pa e zgjedh çështjen me Serbinë, ne kem probleme serioze. Këta kanë but zero. Kitë zero aktivitet në dialog, po flasit, le taksit ti. Dialog kitë zero aktivitet. Kur një veprim si ki. Në kohën e qeverisë tonë, ne kem shku, kem dialogu, edhe ka ditë që për shembull tash, kodin e keni rezultate që ti dialogë. Jënë 33 marrëveshje që ju në shkru. Po ka rezultate. Në qeverinë e tyre ka zero. Pse ka zero rezultate? Sepse qëllimi është me zhagit sa më shumë, në mënyrë që kjo qeveri të zgjatë sa më shumë, edhe të trashet dhjami prej qeverisjes. Zoti Demaliaj, ka që zeza pas që kam bërë, zoti Gecaj i numroj njësër çështjesh nga ekonomia, tek ushtria, kur tha fat, tek dialogu që është ndërprer si një element i keq nga kjo qeveri. Edhe në fillim si LDK si ka hup rruga në barë, edhe janë radikalizu dhe kanë kalu në atë ekstremin se nuk po kanë ku mund gjitë. Edhe njërev kur bije në pus, edhe pusi është i fellë dhe nuk din nëtë për shkume mundohet mu kapë se mundohet më shpëtu. Rallë, por nuk kisha najt as të njerë një debat kur dikush i thët dikuj krahi mbrapsht i luftës. S'kisha najt. Po për hirë të opinionit, po rri edhe i kërkoj folje, se s'kisha najt, edhe i kërkoj folje krejt bashkëluftetarve se ne dëgjojmë kësë deklarata një studio televizive. Mi thonë krahim mbrapsht i luftës, kjo është veç më zomo keq. Pjesa tjetër, kur flasim të ushtria, thët e kanë pas fat, nuk është pun fati se 2 qeveri e kanë tërhek këtë liqë. është kërku e kanë tërhek, e kanë shti e kanë tërhek. Qeveria jonë se ka tërhek. Presidenti nuk ishtë ty në ligjet është kuvendi, keni qenë mazhëranë, si keni pas 2-3 me votu dhe demarkacione. Po, aje ka që ligjit. Jam të i folë tashune. Po, tutëm, zoti Demaliaj. Por flasim për ata dhe të kanë pas fatë se dhe qeveria vetë vendosjes e kish kalu, nuk është e vërtet. Edhe deri ditën e deri momentin kur ka ardhë ligji, në lexim por, bile nërmje leximit, por edhe 2 tonë kanë qenë skeptik edhe zyrtarët më të lartë të lidhjes demokratike të Kosovës janë dalë edhe në deklaru po thuaj se gati kundër. Të i thonë janë ka dojmë në aprish me mesh ndërkombëtar, duhet më tërhek, na e dim se shka kanë thonë mesh ndërkombëtar, ata kanë thonë se kjo duhet jetë edhe të rregullohet me kushtetut, duhet jetë pjesë e kushtetutës, të i prit. Këta kanë prit vazhdimisht që duhet 2/3 të komunitetit serb edhe lista serbe me ja votu ushtrin. Edhe këta kanë besum ta. Po kjo ka ndodhë me një afërsi të madhe të kryeministrit Haradinaj me Departamentin e Mbrojtjes Amerikane, edhe ka përfunduar sot e ka të rregulluar me çështjen e rrethimit të shtetësisë së Kosovës, Republika e Kosovës që nuk ka qenë shtet derisa. Pra është rezultati i punës kryekut të Haradinajt dhe jo të fatit. Edhe vetë deklarata e presidentit, kur është hartu ligji, presidentit aktual, për më arë në lexim por në kuvend, ka qenë shumë skeptik edhe ka thonë, jo, na e dim që shkryot ushtria, po ka qenë edhe një deklarate ma vonshme mas 3-4 orë, ka thonë edhe unë jam për, po shpresojmë sa po ndodha jetë. Do më thonë, edhe presidenti thash i ka hongër fjallë të veta për 2-3 orë, ditën e parë kur kemi vendosë për me pru ligjin kuvend. Për demarkacionin, nuk është taj demarkacion, zoti Gecaj, ekipet kanë me punu në gjashëm, si kur të shkon aj demarkacion, që qeveria Mustafa, bashkë me zotin Thaçi, që e kanë nënshkru atë demarkacion, fillimisht bashkë LDK, PDK, pse o dashtë zoti Thaçi të shkoj edhe të nënshkrujnë një deklarat me presidentin Filip Vojanović për një marrëveshje të re, për deri sa pas ka qenë ashtu. Na kemi bo ligj lidhur me këtë çështje, dijen pikat, ekipet kanë me punu, edhe gjithçka ajo i metet aspektit profesional. Na e dim se kur për me arsytu një diçka në gjashëm, qeveria Mustafa ka kriju edhe një komision që pa të fillu me matë Kosovën.
edhe i dul shumë më e madhe, se kishin pa mendu mja dhonë edhe qëtë pjesën e verevt. Ndërkash raporti tjetër lidhur me dialogun. Nuk është bërë asgjë konkret, është ndërprerë dialogu. Është ndërprerë dialogu, se na nuk shkojmë dialog për hatër Serbisë edhe me kërkesën e Serbisë. Dialogin e ndërmjetëson Bashkia Ndërkombëtare, Bashkimi Evropian, dialog, qeveria Haradinaj nuk shkon për musil në për ato korridore, me i pru marrëveshjet këshia. Zoti Haradinaj shkon në dialog në momentin kur flitet për njohje reciproke. Hic po flasim ka ndodhur taks apo diçka tjetër, sepse edhe LDK-ja, edhe vetë zoti Mustafa në kryet saj vazhdimisht e kanë kundërshtu qeverinë Haradinaj për taksën. Bile ka posa ashtë kanë thonë taksa arriti e ka rritat qëllimin. Cilin qëllim e ka arrit taks? Ja ke ndërpre, mi thonë ati që nuk të nje, si te une nuk mund është më shit. Edhe kjo ka me vazhdu deri në momentin që vendoset për njohje reciproke edhe jo ndryshim të kufive. Për shkak se hapen shumë kapituj, kanë qenë qeveri, ka qenë qeveria Thaçi, po ka qenë bashkë me zotin Sejdim koalicion, kur GND-ja ka vendos në favor të Kosovës. Do duhet fokusohem pak tek qeverisja aktuale dhe nisma e opozitës. Në këtë rast me zotin Gecaj për ta filluar, të lutem që mos të kthehemi në prapa shumë. Iniciativa ekzistonte nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nga vetëvendosja që t'i shkurtohet jeta kësaj qeverie. Pati takime dhe me PSD-n. Pse është problem të grumbullohen 61 vota, pse është kaq të lashe që të rrëzohet Ramush Haradinaj? Sigur pati një ngulm për ta quar më tutje, më pastaj një hezitim. Zoti Gecaj, fjala për ju. Shiqoni, fillimisht nuk po kthejna mas, sepse gjithë ato që ka tha është e debatueshme, me gjithat unë vetëm po ndalem në faktin se kryeministri Haradinaj ne ka bërë këtë këto probleme me dialog edhe me çështjen e kufirit. Sepse në fillim të mandatit tina, ju kujtohet mirë, kur ka thonë unë nuk do të mirëna me dialog, s'kam ku më marrë me dialog, Hashimi edhe ashtu din më mirë më marrë me këtë punë, nëse din Hashimi, pse po përzihesh ti prana? Pse po përzihesh udhës? Pra ai vetë ka thonë publikisht, sepse kanë pas marrëveshje gojore, jo të shkruam, kanë pas marrëveshje gojore që nëse don më bë kryeministër, ti s'përzihesh në dialog. Pse s'po e rrezoni qeverinë? Pse s'po e rrezoni Haradinaj me që po tash e pam që gjithë kjo rrugë e çon sepse ky lëshimi Haradinaj e qonë në shkelje kushtetuese qeverinë, grupi negociator, presidentin, edhe 61 deputetët që kanë votu ligjin. Po të gjithë kanë bërë shkelje kushtetuese. Sepse kushtetuesa thotë nuk vlen aq. Pra kanë ndesht këta me veprimet e tyre e kanë ndesht me ndru sistemin tonë politik. Po e qartë. Edhe nuk kanë mujt. Tash me pas pak nder kjo qeveri ishtë tërhek, sepse në gjithdo vend normal, kur ti bën një shkelje kaq të madhe, mos harron që këtu ka edhe vepër. Po mirë, këtu ka përgjegjësi penale, sepse janë harxhu parat, edhe pse gjykata kushtetuese në pikën 112 ndoket, thotë i kem thonë presidentit mos me degretu ligjin. Mirë, te përgjegjësia penale mund të kthehemi më pastaj tek vendimi kushtetues për asociacionin e përshtatshëm çka tjetër. Ju thoni ata duhet të dorëhiqen. Pse nuk po dorëhiqen? Pse s'po rrezoni zoti Gecaj? Sepse këta s'dorëhiqen po i nxjerr për aty. Po pse s'po i nxjerr? Tash pse s'po i nxjerr është çështje tjetër. Fillimisht vetë fakti që është krijuar një qeveri, ata kanë pas vota më shumë se sa opozita. Gjithmonë çdo vend botë. Pra fakti që krijohet ajo qeveri, ka vota më shumë. Po ka ndryshuar situata, situata drastike ka ndryshuar. Situata ka ndryshuar në sensin që këta tash nuk e kanë një prej shtyllave kryesore që e ka themeluar këtë qeveri, listën serbe se kanë. Sepse ne në kohën e qeverisë Mustafa nuk ka qenë shtyllë kryesore. Ka qenë kërkesë kushtetuese, por ai ka pas votat edhe pa ta, pa listën serbe. Edhe ju e dini që ju ngri, ju shkrije, ju ndalë, si ndalë, po nuk kanë mujt me na nxjerr problemet mëdha. Këtyre kanë mujt. Po këta tash e kanë gjetë një rrugë tjetër, sepse kjo qeveri prej fillimit është vërtetuar që është themelu në, për them me atë fjalën popullore, tygjarllak. Pra në tregti, me fillimisht me Pacollin, me votat e tina që i kanë marrë prej LDK-s, edhe pastaj e kanë marrë për me mbajt këtë qeveri këshra në çështjen e buxhetit, po mos ishte PSD-ja. PSD-ja është faktori kryesor që mban. PSD-ja e lun lojën as mish as peshk. Pra, kënej thonë që në opozit, i kanë jap votat, po këtu thotë, sot del Shpenameti dhe thotë, ne nuk ërdzojmë me listën serbe. Çfarë drejtë kiti me mohu atina me votu, nëse
nxjerrët një ligj, një emocion, çka do që të nxjerrët me votu. Pse s'po veprohet konkretisht? Pse s'bëhet emocion? Pse s'janë votat? A janë votat as janë votat? Se lista kjo po me PSD-ja thotë ne nuk ata mund kanë thonë privatisht që nëse ju e bëni emocionin, ne i shohim deputetët e listës serbe, ne dalim mbi aty. Pse dalin mbi aty? Ka logjika jo. Pse dalim? Sepse ju vjen kohë më shumë për mu rigrupu në mënyrë që shpresoj që do të kalojë nuk e ka potencën opozita për të arzuar qeverinë. Në ato vota duhet të marrë ose prej PSD-s, ose prej listës serbe, ose prej partive të koalicionit. Dika duhet të marrë ato në smudim. Dhe nuk do t'i refuzonit asnjë. Nga secili subjekt. Unë personalisht e kam thonë, sepse ka edhe në LDK njerëz që mendojnë ndryshe. Po unë kam thonë që nuk ka kurrë problemi të rrëzohet qeveria më e keqe që kemi pas në Republikën e Kosovës edhe me listën e serbe, nëse kjo bëhet pa kurrëzim. Qartë. Zoti Demaliaj, e dëgjuam qëndrimin e zotit Gecaj për iniciativën opozitare për t'ia shkurtuar jetën qeverisë, duket se nuk është pa telashe, telashet janë votat, dhe votat duket se mungojnë. Po, është dikun një iniciativa e 16 deri tash që LDK-ja dhe lëvizja vetëvendosje flasin për gëzimin e qeverisë, po ma shumë nuk ju konvenon këtyne se sa PSD-s. Rëzimi qeverisë, LDK-s dhe vetëvendosje. Për shkak se janë të gatshëm për kur gjo. Po pse thoni këto? Kur gjo nuk janë gatshëm. Ka në proces zgjedhor, lëvizja vetëvendosje tentoj për me dalë me do protesta, me radikalizu pak opinionin publike, me bosi kur Tiranën, me terrorizu, po kur pavë se nuk ka përkrahje qytetare, kur dulen kunder krye prokurorit në qytet, si s'ka përkraje qytetare, e panë si kanë maru, se këta e vlerësën populli, unë nuk pres për me vlerësu aleancën zëti Gecaj as LDK-ja. Aleancën e vlerësën populli, Ramush Haradinaj e vlerësën populli. Nëse, dasht fillimisht tjetë pjesë e një pazari, lista serbska për mu themelu, edhe mu kryu, edhe mu konstitu qeveria Haradinaj, pse kaq shumë këta i kanë ngullë kumë listën serb e pedojnë, kaq shumë merzoni qeverisje t'il. Edhe kur është në pyetje pikrish zëti Haradinaj. Edhe kur flasim të dialogu, po këthejnë amra pas pat një kodë gjallë. Na e dim se, kur po flasim, pse nuk i murë drejtimin e dialogu zoti Haradinaj. Pse nuk i murë Isa Mustafa drejtimin e dialogu, se edhe ato ka obligu kushtetuta. E ka patur në moment të caktuar. Shiko. Por e ka patur në krahë dhe zëvendës kryeministrin. Edhe zëvendës kryeministrin, po e ka pas edhe president, se dikur Bashkimi Evropian tha tani do të udhëhiqet dialogu me president. Jo, ka qenë marrë Ja, s'është e vërtetë. Këto stalo hiqë, s'është e vërtetë. Dialogu sa kanë qenë në qeveri këmë hiqë. Isa Kryeministrit, Vučićin e president, zëvendës kryeministrin president e kanë marrë udhëheqjen në drejtimin e dialogut. Ja, s'qëndrojnë. Në kohën e zotit Mustafa. Qëndrojnë, pa ato e din krejt bota. Kusht hinë në Google e din. Kryeministrin zotit Mustafa e ka patur drejtimin e dialogut. Po e ka patur edhe zotin Thashi. Tani do të dalim diçka se për mi gjitha këto vendos kuvendi. Edhe për ndryshime kushtetuse, edhe për ndryshimin e ligjit, edhe për gjitha. Ka qenë kërkesë e gjitha grupe opozitore në kuvendin e Kosovës që kuvendi të ketë qasje në dialog. Edhe të marrë vendime lidhën me dialogun edhe gjitha vendime dalin para kuvendit më votu. Kjo ka qenë kërkese LDK-s, ka qenë kërkese vetëvendosjes, ka qenë PSD-s, edhe shoqërisë civile, por megjithatë kemi një vendim kushtetues rolin kryesor të mundësia rritje të marrëveshjeve në Bruxelles, në raport me Serbinë, për me pos qasjen edhe vendimet kryesore me i marrë kuvend. Mirë, kushtetuesja erzoi ekipin e votuar. Edhe zoti Haradinaj ja ka dhënë këtë mundësi, edhe kanë bërë ligj për dialogun që e kanë votu PSD-ja, se ka qenë rezolutë të tyne dhe Lidhja Demokratike edhe vetëvendosja nuk e kanë votu. Edhe pse kanë pas edhe kanë kërku që të ketë kuvendi qasje direkte edhe të monitoroj marrëveshjet. Për shkak të mos ka gabime, mos i herav të kalumë nga qeverit e kalumë. Kur ka qenë kërkesë e kuvendit kjo, tash e mazhoranca vendos, se ka ligj që na ja kemi votu LDK-s, se ka qenë i mirë. Po kur është në pyetje për në arritjen e një konsenzusi, që gjitha subjektet politike, opozit, dhe shoqëri civile të përfaqësojnë këtë, zoti Haradinaj javë ka thonë këtë mundësi. Ka thonë, e jani, bënë, ledhnë, ulemi, shkonin dialog edhe ja ka thonë drejtimin e dialogut me legjës fjolla, me ligjin për dialogun ja ka thonë opozitës. Kjo ka qenë kryesore, se a i bindemi ne vendime të kushtetuesës, po, e ka interpretu, duhet i bindemi gjithë.
Po ai ligj ka kaluar në disa faza. Po mirë, a është që zoti Haradinaj ka frikë të merr përgjegjësinë këtë situatë për ta drejtuar dialogun? Zoti Haradinaj nuk ka frikë edhe obligon ligji edhe shkon po zoti Haradinaj çfarë duhet apo? Zoti Haradinaj ka kërkuar që Kosova gjitha subjektet edhe po do të thotë për shoqëria civile, pozitë e opozitë ndikojnë edhe ta përmbyllin aktin më të madh përfundimin e këtij dialogu që është njohja reciproke. Që përfundon me njohjen reciproke edhe të zhvillojmë aktivitete tjera të integrimit. Kemi 2 minuta të gjysmë të fundit. Zoti Gecaj patët një replikë për të, por unë po ju pyes përpos replikës, ju po kërkoni zgjedhjet parakoshme në vazhdimsi. Pse mendoni që zgjedhjet janë zgjidhje në këtë situatë? Edhe ajo ka zgjidhje. Mbas pari po them që s'është iniciativa gjashtë, asnjëherë nuk e kem nxjerrë në këto mocione, pra prej fillimit normalisht që opozita tenton me rrezu qeverinë dhe tenton me i bën numrat, kështu që s'është iniciativa gjashtë e para është. Kur foli për lëvizjen vetëvendose që tentojmë me bë protesta, vërtet kjo qeverisje tash ka provu që radikalizmi i lëvizjes vetëvendose ka qenë më shumë radikalizmi i AKS nismës se sa i tyne, sepse tash janë shumë më të qetë se sa kanë qenë kohën kur kanë funksionuar tjetër, ata kanë kaluar probleme të brendshme. Kur flasim për nivel presidentësh, s'është vërtet kryeministri Haradinaj, kryeministri Mustafa ka udhëhequr dialogun deri në ditën e fundit që ka qenë në qeveri. Pas asaj është thonë që ka kaluar nivel presidentësh. S'mund të kaluar nivel presidentësh, sepse me kona ashtu atëherë ishtë dashtë presidenti Francës të shkojnë bisedime me presidentin e Gjermanisë, pa i nuk shkojnë. Tjetër sistem është sistemi francez. Tjetër është presidentin Francë ka tjera ingerenca në raport me... Sistemi janë është republikë parlamentare, edhe kryeministri duhet me udhëheq dialogun. Kryeministri s'ka pas guxim, jo s'ka pas guxim, po jenë marrë vesh paraprakisht. Nëse do të më bëj kryeministër, unë kom udhëheq të gjithë e dim që kumari këtij koalicioni ka qenë Hashim Thaçi. Kështu që ajo është marrëveshja që ka pas. Pastaj tha, është kërkuar me levimin e Kuvendit. Kuvendi ka vendin e vet, është e përcaktuar me kushtetutë. Si në luajë. Kuvendi monitoron vazhdimisht edhe koha zoti Gecaj. Zgjedhjet pse në këtë situatë? Zgjedhjet sepse mas pari kjo qeveri tash për tash funksionon ndikon me 41 vota. Nuk mundesh me hi ti në procesin më të rëndësishëm pas pavarësisë së Kosovës, me rregullu përfundimisht marrëdhënien me Serbinë, me një qeveri e cila i ka 41 vota. Një qeveri e cila duhet të hyjë në dialog me Serbinë. Edhe në tarmë kur ti bëjmë zgjedhje. Që nuk ka legitimitet me minimum 51 shqiptar. Jo, 51 shqiptar duhet. S'mund të mbartë ajo pe listës serbe. Nëse hyjnë në dialog me Beogradin. Mirë. Po zgjedhjet opsionalisht dhe do ju pyes edhe konkretisht, jemi krejt në fund krejt shumë shkurtimisht, a do ta bëni një koalicion me LDK-n prapë? Shiko, unë për me vendos për koalicionin, vendosin strukturat e partisë, edhe kryetari, se na kemi sistem presidencial në parti. Kur tha për aspektin e shkeljeve, edhe shkeljeve të kodit penal të Kosovës, edhe mund të ketë ndjekje penale, 23 pika. Gjykata kushtetuese ka gjetë shkelje në marrëveshjen për asociacionin që ka ndosht me na bëni Serbi të vogël në Kosovë, qeveria, shkelje janë 23 venda, 23 shkelje ka thonë. 23 shkelje, pa ajo është në ligje, do të thotë, ka më shumë me umar me çështje penale se sa me vendos një mini Serbi, që shpejtojnë kësaj do dik Republikën Kosovë nga qeveria e kaluar. Ndërkaq për aspektin zgjedhor, sikur do të ketë zgjedhje e përcakton ligji mbi zgjedhjet, na kemi ligj e përcakton kushtetuta edhe procesi zgjedhor, se a do të ketë mocion, a do të rrezohet kjo qeveri. Unë besoj se çdo qeveri që i vjen e Kosovës, është qeveri e Kosovës, edhe shpresojmë të jetë mirë në Kosovës, po duhet vazhdoj me praktikën se si po udhëheq aleanca. Dhe zoti Haradinaj. Tash shpejt. Do të shohim se çfarë do të ndodhë. Një gjysmë fjalie thuaj. Shqo, mas pari veç po atëherë me përfundu me këtu po them që ky thas që nuk duhen në Republika Srpska. Po e them që Ramush Haradinaj, para se më bëu kryeminist, ka thonë Kosova nuk ka nevojë për asociacion, Kosova është e vogël për asociacion. Masi është bëu kryeminist, ka thonë ne do ta implementojmë asociacionin ashtu siç është marrëveshja dhe vendimi i gjykatës kushtetuese. Kështu është, zoti Demaliaj. Nuk është asociacion ka Kosova edhe sot, po ka komunave të Kosovës, ku bëjnë pjesë të tjera. Ka thonë vetë, me gojë vetë, ka thonë Ramush Haradinaj. Asociacionin me kompetenca jo ekzekutive, ajo është OJC. Ka shoqat, ka drejt
secili qytetar me marrë iniciativë dhe edhe i komunitetet tjera, jo vetëm se. Edhe unë kam drejt tani të ndërpres debatin e sotëm, duke falenderuar zotin Gecaj dhe zotin Demaliaj shumë për pjesëmarrjen, dëgjuam dy qëndrimet pozitë e opozit. Faleminderit e ju, zonja Zotriç, na ndoqët deri në këtë moment. Mirëmbëngjes.